Armik, do të flasim për Turqinë, rolin e saj në Ballkan, vizitat e fundit të kryeministrit Mitsotakis në Ankara, por edhe të presidentit të Serbisë. Raportet me Tiranën, nuk e din nëse ka ndonjë hatërmbetje apo jo pas vizitës së Ramës në Izrael, ato që po ndodh në lindjen e mesme dhe gjithçka tjetër me teologun Eduard Hartori. Eduard, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, Allah ju inshallah. Në lidhje me Turqinë, domethënë Turqia ecën me hapa të gjatë. Domethënë dhe ka një frymëre të gjatë. Domethënë nuk është puna se ajo ecën me projekte afat gjate, të tilla që gjitha këto zhvillimet domethënë që ditore që ne i shohim, domethënë janë gjëra për cilën për Turqinë janë thjesht gjëra kalimtare që do të kalojnë domethënë. Edhe strategjia e saj afat gjate vazhdon të jetë domethënë po ajo realizohet fund fare. Kjo është parimi bazi i politikës turke për rajonin, si rajonin ballkanik, si rajonin linjës mesme. Në të dy rastet, Turqia ka pas gjithmonë një frym të gjatë, pra e mban frymën shumë, aq sa rivalet e saj se mbajnë dot frymën aq shumë. Dhe në fund fare bëhet ajo që do në Turqia. Dhe në rastin konkret, shembull kemi për shembull Sirinë. Se si domethënë për një farko e kaq gjatë, sa shumë politika u lutën kundër Turqisë në Siri, dhe në fund fare Turqia arriti të rrezojë regjimin e Sirisë, plus kësaj pastaj tash i ka shkatruar edhe gjithë bandat komuniste kurde në veri të Sirisë, që është në jug të Turqisë pra, dhe tashmë kanë marrë fund. Domethënë gjitha këto sepse Turqia ka vërtet një politikë. Dhe gjitha këto ndodhen në momentin që të gjithë po prisnin që të shpërthenin kurdët në limet e Izraelit për të softuar Turqinë. E kundërta, prisin pra që të ndodhe e kundërta, në fakt ndodhi ajo që Turqia donte. Dhe në fakt e ka thonë para ca kohësh Erdogani e ka thonë, tani lojat që do të luhen këtu në lindjen e mesme, nuk do të luhen më pa lejen ton, nuk do të bëhen më pa lejen ton dhe nuk do të bëhen më jashtë rregullave tona. Kupton? Po si jemi tani në situatë tani me në raport me Izraelin, sepse vetëm ai ka mbetur. Edhe kjo është pjesë e projektit turk të madh, domethënë projektit të madh që ka Turqia për linjën e mesme dhe aty futet edhe raporti që ka me Izraelin. Edhe Turqia ka parë që tjerët nuk e shohin dot në lidhje me Izraelin. Ka parë që Izraeli vet është një bim pa rrënjë. Dhe të vetme lidhje që ka jetike Izraeli, pra kërthiza ose ai tubi kërthizës së Izraelit është në Washington. Dhe pikërisht atje ka po e bën luftën e saj për ta prerë këtë lloj kërthize, që kjo lloj krijese e djallit, nëse mund ta quajmë kështu, domethënë unë jam edhe hoxh, domethënë dhe kam të drejtë të përmend edhe terma fetare në këtë çështje. Pra kjo krijesë e liksit dhe fjalës të vdesit. Dhe Turqia këtë po e bën pikërisht atje në Washington. Dhe loja që po luhet ose politikat që po bën Turqia në Washington në lidhje me lindjen e mesme përgjithsisht janë shumë inteligjente dhe shumë afatgjate, domethënë afatgjate, çfarë do të presin paktën afat shkurtër për momentin, se jemi përpara një qetësi, përpara ndoshta një historie. Unë kam përmendur edhe në disa media tjera dhe kam thënë që Amerika, ajo bisha e madhe, domethënë ajo lubia e madhe, aktualisht ka dy oferta. Janë paraqitur asaj dy oferta. Oferta izraelite dhe oferta turke. Oferta izraelite është zjarr luftë gjak. Dhe oferta turke që thotë gjithë interesat tuaja në lindjen e mesme unë do t'i siguroj, sepse lindja e mesme dhe unë dhe ne turqit jemi të njëjtës fe, kemi mundësi të merremi vesh, kemi të njëjtin tipar dhe karaktere etj me radhë, kurse Izraeli është i futur aty dhe nuk ka asnjë lloj lidhje me popujt e lindjes mesme. Për këtë arsye thotë që nuk ka mundësi ajo të t'i ofrojë ato interesa që Amerika don. Dhe në rastin konkret Amerikës i intereson më shumë oferta turke se sa oferta izraelite. Pavarësisht se ajo po hiqet sikur po shkon mas Izraelit, por e vërteta është që Amerika e ka kuptuar dhe ajo vetë që në fund fare është oferta turke ajo që do të zgjidhet. Dhe interesant është çështja që izraelitët e kanë parë këtë problem. Kanë parë që domethënë amerikanët po shkojnë drejt paqe, pra në luftën me Iranin për shembull, amerikanët nga një anë shtyhen nga Izraeli, nga ana tjetër frenohen nga turqët.
Pra turqit me anë të negociatave që po bëjnë, domethënë nëpërmjet Iranit dhe Amerikës, po mundohen ta frenojnë Amerikën, dhe jo vetëm turqit, janë edhe shtete tjera arabe që janë të përqark, domethënë të Gjirit Persik, po mundohen ta frenojnë Amerikën në mënyrë që mos futen në këtë luftë. Dhe ata që po e shtyjnë janë izraelitët. Fakti që dosit e Epsteinit dolën në këtë moment është pikërisht për të, sepse ata kanë parë që Amerikanët duket se po binden për një paqe me Iranin dhe për një paqe në linjën e mesme. Duket se po binden për këtë dhe duke parë këtë, i kanë futur në presion, domethënë, me anë të dosjeve të Epsteinit. Dhe dosjet e Epsteinit, këto që ne shohim, interesant domethënë ishte çështja që, ore, pse nuk po lëviz popullata, pse nuk po lëviz njerëzimi duke parë gjithë këto skandale të mëdha. Në fakt njerëzimi nuk ka parë asgjë akoma tek dosjet e Epsteinit. Pra, njerëzimi ka parë vetëm disa shkrimë në email që tregon se si X apo Y fliste për gjona, domethënë ose për ngjarje shumë makabre etj me radhë, ose ngjarje shumë të degeneruara etj me radhë. Mirë po, kjo ka qenë një paralajmërim i klanit zionist, sepse Epsteini ka qenë një agent i Mossadit në fund fare. Dhe klani zionist i ka dhënë një paralajmërim kësaj elitës botërore që udhëheq sot botën, që duke filluar që nga Trumpi dhe të gjithë pjesët tjera, që ose bëhuni me ne ose ajo që do të vi më pas është më e tmerrshme. Sepse më pas që mund të vi, do të vinë video. Dhe ato videot që do të vinë më pas, kur ta shohin njerëzimi se si filan politikan po përdhunon ose po e therr ose po e vret një fëmijë, mos e thot domethënë atë të tmerrshme. Ajo do shkaktoj kaos në botë. Dhe atë luftë që Amerika nuk po ja jep Izraelit në linjën e mesme, mund t'i jepet Amerikës prej Izraelit në vendin e saj dhe në gjithë botën. Pra është një kaos tjetër që ata pritet. Pra botonin e kuq që ka Izraeli për fat keq në këtë kontekst. Të luftës ose shiko, gjithmonë kështu ka qenë. Gjithmonë, domethënë djalli ka patur gjithmonë atë domethënë shkrepsen, mi dhon shkrepsen një të luftës, pra zjarrin e luftës. Zoti e thotë në Kur'an. Ata thotë ajeti i Kur'anit. Pra Zoti thotë në Kur'an pra që ata pra flet për jauditët dhe për këta klanin zionist, ata përpiqen dhe ti vjen flakën domethënë luftës, mirë po Allahu u ashun atë. Pra në fund fare butonin e luftës nuk e kanë as ata, e ka Zoti. Dhe në rastin konkret, domethënë Zoti, ata kanë kurthet e veta, thotë Zoti, por un kam kurthet e mia ndaj këtyre pra që bëjnë kurthe. Dhe kështu që në fund fare kjo paqe, ky ekuilibër që po ndodh, është pikërisht ai ekuilibër që vetë Zoti e ka caktuar që ndodhi në këtë lloj ekuilibri bota. Dhe inshallah do të zgjasë. Por ajo që po them është pra që Izraeli ka arritur në pikën që nuk po arrin të bindi më, madje vizita e Netanyahut në Washington herën e fundit ka qenë një vizitë dështuar për Netanyahun, sepse nuk ka arritur të bind Trumpin për të luftuar Iranin, sepse çfarë do thotë për Amerikën lufta ndaj Iranit. Domethënë do thotë që ai ka të gjitha është më e goditshme. Amerika është më e goditshme aty ku është. Sepse aty ka të gjitha luftanijet, pra flotën e tretë, duke ditë katërt që ka aty në linjën e mesme, Izraelin e ka atje matan, plus bazat ushtarake që kanë në linjën e mesme, domethënë në shtetet e Gjirit Persik. Të gjitha këto janë të arritshme nga raketat balistike iraniane. Mirë, po kjo çfarë ndodh? Okej, ata mund ta godasin Iranin edhe me bombë atomike, ne nuk e dim. Por edhe Irani do t'ja kthej, siç edhe thot El Khomeini, ky Ali Al Khamenei, që ka ky mollahu i Iranit, thotë që kjo luftë do të jetë lufta jonë e fundit. Pra ne mund të vdesim, por edhe do t'i vdesim. Pra kjo është ajo lloj lufte që mund bëhet aty, të cilën Amerika në fund fare druhet, sepse gjithë planet e saj në linjën e mesme shkatërrohen me këtë lloj lufte. Dhe ajo ka kuptuar këtë. Plus që edhe i kanë thënë edhe turqit, edhe arabët që kjo gjë kështu nuk shkon. Të tilla gjëra pra kanë bërë që Amerika të zbrapse. Mirë, po kjo gjë është në dëmin e Izraelit. Dhe siç edhe ka thënë Netanyahu që unë do të futem, do të godasin vetë domethënë Iranin, sepse ata duan ta ndezin patjetër. Pra, atë që s'po e bën nëpërmjet Amerikës, do ta bëjnë vetë, do ta tentojnë prapë vetë. Dhe do të presin që Amerika të ndërhyjë pastaj për këtë çështje. Mirë, po ndërhyjnë apo jo, këtë nuk mund ta
nuk mund ta dim tamam, domethënë, sepse Amerika domethënë bën llogaritë vetë në fund fare dhe i del që llogaritë me Izraelin domethënë janë llogaritë të dështuara për Amerikën ose domethënë shumë të humbura për Amerikën. Por E tjera, kështu domethënë. ndërkohë që Izraeli përveç Amerikës po luan dhe me Greqinë në atë aleancën, si duket e interpretuar shumë edhe si kundër Turqisë, por Mitsotakis ishte atje. Një veprim që bëri më shumë bujë se sa vizita ishte fshirja e hundëve edhe futja e letrës në marrëveshje, domethënë kjo do të thotë shumë. Nuk besoj se ishte rasti nga një lider që detajet nuk e di si është interpretuar atje. Unë nuk e di fix fare, nuk mund të flas në emrin e politikanëve këtu, por do të flas me atë si është në fund në çështje. Dhe unë do të them vetëm kaq, domethënë, përderisa turqit kanë mundësi të zbrapsin Amerikën, që është aleati më i madh ose domethënë ajo që e mban Izraelin, përderisa kanë mundësi të menaxhojnë situatën me Amerikën, me Greqinë jetoni që nuk e llogarit. Me Greqinë, domethënë llogaritja është shumë të thjeshta edhe shumë të lehta. Çfarë ishte kjo, një vizitë nga halli? Si janë unë e shoh vizitën e Mitsotakis në Turqi, e shoh si një le të themi një mënyrë ose një fushat që po bëhet tani edhe nga vetë Europa, që të mundohen të sheshojnë disa probleme që kanë me lindjen e mesme dhe me botën lindore përgjithsisht. Për shembull, unë mendoj se është ngjashëm me atë që i tha Macroni i thotë të Rusisë, Putinit, që është koha që ne të bëjmë paqe dhe diskutojmë domethënë në mënyrë më paqësore dhe më me dialog domethënë me njëri tjetrin. Pra, Europa ka ardhur në një pikë që domethënë ka kuptuar që është e vetme. Domethënë është e vetme pa Amerikën. Dhe pa Amerikën, Rusia mund ta glabrojë krejt Europën. Dhe në të njëjtën pikë, domethënë në të njëjtën frym, vjen edhe Greqia para Turqisë. Tashmë Greqia para Turqisë është e vetme. Nuk e ka më Europën mbrapa. Sepse rasti i fundit kur Turqia shkon në Gjermani me një ushtri, domethënë me ushtrinë e saj të NATO-s, shkon me një pamje shumë të rëndë edhe arrin e para që të dislokohet në mënyrën më efikase të mundur në mes të kontinentit evropian, pra me trupat e saj, me gjithë peshën e saj të rëndë që ka si Turqi, dhe këtë domethënë ka qenë vërtet më e dukshme nga gjithë ushtritë e NATO-s në vitin që kanë bërë para pak ditësh domethënë në Gjermani. Dhe kur Turqia e bën këtë, të gjithë domethënë shohin Turqinë tashmë si shpresë. Europa e sheh Turqinë si shpresë. Pra ju po thoni që Greqia u gjynjëzua. Dhe Greqia në këtë rast thot, a ka mundësi që unë bëj një farë kompromisi me Erdoganin? Domethënë kjo është çështja që ata po shohin që janë vetëm. Dhe përgjithsisht kur ata shohin që janë vetëm, atëherë fillojnë të ulen edhe të flasin ndryshe. Kur shohin që mbrapa kanë dikënd, atëherë fillojnë edhe bëjnë ato lehjet që zakonisht kemi dëgjuar, kërcënime të mëdha, por në të vërtetë domethënë edhe Greqia, por edhe Europa. Po problemet e vjetra me që jemi aty prap mbetën. Problemet e vjetra. Unë thash, Turqia ecën me një frym të madh, pra ka mushkëritë e saj ka të mëdha, e man frymën shumë. Dhe do vi koha që ato problemet e vetë do t'i zgjidhi. Pra ajo e ka lshuar flamurin që quhet Vatani Blu, Mavi Vatan. Vatani Blu do thotë që ajo do të marrë krejt ishut që i ka, domethënë afër vetes, afër brigjeve të veta, dhe do të marrë krejt atë shelfin detar që ka, domethënë rajonal që ka. Do marrë ishu që sot i ka në posedim Greqia. Po. Do t'i marrë, por kjo domethënë do të vi situata në atë mënyrë që Greqia do të ketë më mundësi që ta refuzojë Turqinë. Unë mendoj se kështu ka për të ndodhur. Se kur atë e din Zoti përpara, pastaj turqit. Por do vi kohë që vetë grekët do dorëzohen, do thonë merreni. Ndërkohë që disa ditë më parë kishin edhe ca shkrime në mediat greke të shqetësuara për bazën për praninë turke në Pashaliman. Në raport me Shqipërinë, këto historitë e vjetra. Shikoj vllajta. Mediat dhe le të themi dhe pjesa ushtarake e një shteti janë dy gjëra ndryshme.
Pra mediat mendojnë ndryshe dhe forca ushtarake dhe forca e sigurisë një shteti mendon ndryshe. Pra ajo që shohim ne edhe mediat shqiptare, jo vetëm mediat turk, jo vetëm mediat greke, edhe mediat shqiptare, domethënë ne na kanë bërë turkun gogol. Domethënë kanë thënë ky është armiku jon shekullore, ky është ky kështu. Media ka bërë këtë, sidomos rrjetet sociale. Pra po shohim një lloj zhurmë të madhe kundër turkut. E vërteta është se ushtria shqiptare dhe forcat e sigurisë shqiptare dhe krejt institucioni i sigurisë, pra në shqiptari, në Shqipëri dhe në Kosovë. Pra kur them shqiptari kam fjalën edhe për Kosovën. Nuk mund t'i fuz dot Maqedonasit sepse ato kanë pasaj edhe Maqedonas aty dhe nuk mund ta përzim dot. Por në Shqipëri dhe Kosovë paktën kanë krejt tjetër qasje ndaj Turqisë. Dhe qasja që ato kanë ndaj Turqisë është qasje vllazërore. Ndërsa media ka krejt qasje tjetër, domethënë qasje që paguhet burra, kupton, qasje mercenare. Ndërsa rasti i mediave greke, ato do flasin, ato të punkan. Ato do të flasin për punën e Turqisë, si ka hyrë aty, mirë, po e vërteta është se ekzistojnë kontrata mes institucioneve të sigurisë shqiptare dhe Turqisë dhe institucioneve të sigurisë turke. Pra, ne dim që kemi marrëveshje bashkëpunimi qoftë në kuadër të NATO-s, qoftë edhe në kuadër dy palësh me Shqipërisë ose Kosovës dhe Turqisë. Pra, i kemi të marrëveshje dy palësh se si do të vendosen dhe ku do të vendosen. Dhe nuk është për të qenë e çuditshme kjo pjesë. Kurse mediat, pastaj mediat, sidomos mediat greke, ideja është e shqetëson Athinën prania turke në Ballkan. Po patjetër dhe madje, domethënë ato e ka shqetësuar më tepër fakti që Turqia është ushtria e parë pas Amerikës ose ushtria e dytë në NATO. Edhe nëse Amerika shkputet nga Europa dhe nga NATO, i bi që tjetë Turqia ushtria e parë në NATO, që domethënë më e forta dhe më e përgatitura. Kjo që shqetëson grekët, sidomos grekët, sepse din shumë mirë që Ballkani, madje unë kam dalë me një tezë para ca vitesh dhe vazhdoj ta kem atë ide, që ne nuk hym dot në Europë, sepse Europa ka frikë. Europa ka frikë ta fusi Ballkanin në Europë, sepse Ballkani është pra në projektet turke. Ballkani është, sa thosh, oborri i pasëm ose oborri i Turqisë. Nëse ja merr oborrin, ti do thotë që i ke hyrë mrena në shtëpi tjetrit, kupton? Dhe në rastin konkret, Turqia e konsideron krejt Ballkanin. Duam apo nuk duam ne, Turqia e konsideron krejt Ballkanin si pjesë të vetën, me tapi turke më vëlla. Ai ka tapit, a kupton? Duke thënë që nga Bosnia dil në Kosovë, në Serbi, në gjithë të vende, domethënë Malzi, dil pastaj në Shqipëri, në Maqedoni, madje edhe në Greqi. Dhe grekët e dinë shumë mirë këtë, prandaj janë të ndosur. E dinë shumë mirë se gjithçka që kanë është turke. Kaq, dhe turqit një ditë do kthehen aty ku kanë qenë. Po, nuk e di si kanë ndikuar prania e kryeministit Rama në Izrael. Ndërkohë që aty ishte ministrja e jashtme Spiro Pali, që u duk si një kompensim, por raportet si shikoni, se kemi parë më as vllajën e vogël te vllai i madh, as vllajën e madh te vllai i vogël. Për turqit, për Turqinë, unë thash kjo konsiderohet një lloj skarratine, le të themi kështu, një skarratinë kalimtare që do të kalojë, kupton? Pra kjo që ka bërë, kjo që për Edi Ramën, personalisht për Edi Ramën, është e madhe, sepse vjet në pyetje karriera e tij, domethënë karriera e tij politike, për Turqinë është një skarratinë e vogël, e cila do të kalojë. Pra, Turqia kështu e shef, domethënë këtë çështje. Pra, është apo çështja e Edi Rama me turqit, kjo s'ka asnjë lloj rëndësie për Turqi. Turqia ka projektet e veta afatgjate për Ballkanin dhe ato projekte do realizohen. Ka që thjesht është. Edi Rama do vazhdojë pjesën e tij, do të luajë si do të luajë, në fund fare Edi Rama do të marri atë që ka punuar, pra shpërblimin e asaj që ka punuar. Kjo është rëndësishme. Përtej asaj që shikon Erdogan edhe nohat situatën. Pra, domethënë Turqia është shef në perspektiva afatgjate. Kishim vizitën e Vučićit në Ankara. Ka një shkëmbim, një marrëdhënie tregtare shumë të fortë, 1500 biznese, 3.5 miliardë është xhiroja, ndryshe nga Shqipëria dhe Kosova, pra një lidhje më e fortë, shkëmbime tregtare me
me Serbinë. Sigurisht edhe lajkat e Vučićit e tjera që ne jemi mësuar edhe herë tjetër, por edhe qartësia e Erdoganit për Ballkanin, që normalisht deklarata atyre vrojë Kosovës se kujt tjetër. Ka diçka, do të thonë duhet ta kuptojmë. Serbët janë gati të kërcejnë Erdoganit edhe para syve të tij, ministri serb, ai Dačić që kishte. I kërcen domethënë Napoleonin aty përpara atë Sultan Aga, atë këngën e famshme, Osman Aga. Ja kërcen përpara syve. Domethënë kjo tregon që serbët janë gati të shesin shumë gjona për veten e vet, vetëm të arrijnë domethënë në interesin që duan ata. Dhe normalisht që çështja e serbëve për turqit është çështje e biznesi. Pra turqit nuk diskutojnë më me armë. Turqit e kanë Serbinë, për mendimin tim, ajo që po bëjnë turqit me Serbinë, pra investimi që po bëjnë me Serbinë, është që në njërin anë Turqia po armatos Kosovën dhe po armatos mirë, dhe nga ana tjetër, to financime që jep, do në projekte që jep Turqia, që jep Serbisë, janë edhe armë që Turqia përdor për të ushtruar presion ndaj tyre pastaj më brava. Do të stop, bot. Sepse këto gjitha çka po ju sjell mund t'ju heq gjitha. A kupton? Pra boll me çështjen e konflikteve në Ballkan. Pra kjo është një lloj arme. Mi do ta trajtoj çështjen në një mënyrë tjetër vetëm sa të mbaroj edhe këtë pjesën e dytë. Ndërsa Kosova dhe Shqipëria prej Turqisë marrin jo vetëm armatime. Pra armatimet po i marrin dhe po marrin armatimet të fuqishme, domethënë që armatimet të prodhimeve të fundit të Turqisë, por ata gjithashtu kanë edhe mbështetjen ushtarake dhe fizike në trojet e tyre që i kanë mbështetjen e Turqisë, do të thoshin në kuadër të NATO-s, është vërtet, po sot kanë komandën e NATO-s në Kosovë. Dhe kjo nuk është pak. Ashtu. Nga ana tjetër, ekonomia shqiptare dhe kosovare, domethënë ne nuk mund të harrojmë sepse nuk mund të harrojmë dot domethënë se çfarë ka bërë Turqia për Shqipërinë për shembull. Po nuk po flasim për Kosovën për një moment, por flasim për Shqipërinë. Domethënë në momentet më të vështira Turqia na është gjenë pranë me 500 shtëpi. I ka bërë 500 shtëpi domethënë në Shqipëri, ka bërë spitalin, plus i ka bërë biznese, plus pastaj tregtarët tan, të cilët tash në fakt ka dhe një konkurrencë edhe me Kinën, por tregtarët shqiptar me Turqinë kanë 30 vjet që punojnë. Pra biznesi, ekonomia shqiptare lëviz nëpërmjet domethënë tregtisë që bëhet me Turqinë, ose të pak një pjesë e madhe e tij, nuk po them se është 100% me Turqinë dhe nuk mund të jap një shifër konkrete. Por tani unë do ta trajtoj çështën në një mënyrë tjetër. Ka dhe i problem që serbët domethënë janë më të aftë se ne shqiptarët në lidhje paktën te kjo pjesë. Ne nuk jemi kaq lustraxhi. Ne nuk dim kërcejmë domethënë për Osman Agajin për dikan domethënë. Kuptona? Numër 1. Edhe nuk duhet me qenë fakt ashtu. Unë e pranoj që nuk duhet me qenë kështu. Dhe kjo jona është mirë. Por ne shqiptarët e kemi her pas here kemi sulmuar Turqinë. Për shembull, nuk mund të harrohet momenti kur në Mirdit atje domethënë në atë digën e Mirditës shkoi dhe u përdhunua flamuri turk. Për ato protestat që bën ai Molla, ça ka qenë një ekstremist katolik atje në Mirdit, nxiti njerëzit dhe përdhosi flamurin turk, i cili është atje në Dibër, në Mirdit. Plus faktit që në vende të tjera domethënë ne shqiptarët është budallik por që është ky realitet, por është i vërtet, ne shqiptarët, sidomos muslimanët, shkojnë shajnë Turqinë. Domethënë ne nuk e duam Turqinë më valla. Dhe kur shohim pastaj që Turqia, pra ka fjalën një pjesë, sidomos në rrjetet sociale në media, por një pjesë e jona pra e ofendon Turqinë dhe është po e njëjta pjesë e jona, e cila flet kundër pse thot në Serbi po i jep pa komuniteti musliman se po i ndërpres sikur duket është ndarë në 3 pjesë, Gülenit, Erdoganit edhe ata neutralët. Pra jo, një vitet e fundit nuk mund ta them se është ndarë në 3 pjesë, domethënë komuniteti musliman aktualisht është në duart e organizatës terroriste Gülen, apo Fethullah Gülen, pra që quhet ndryshe FETÖ. Ata janë nxënësit që kanë dalë nga shkollat e FETÖ-s dhe janë aktualisht ushtarët e tyre, ushtarët e organizatës MAM që aktualisht ndodhet në Pensilvani. Pra ne kemi prej tyre kemi
që ata kanë kapur, domethënë e kanë kapur komunitetin musliman shqiptar. Pastaj pjesa tjetër erdoganistët apo që mund të quhen erdoganist apo të tjerë thonë nuk janë për fat keq, nuk janë në KMSH, por janë musliman të lirë, të cilët domethënë ushtrojnë besimin e tyre në xhamia. Dhe unë nuk e quaj që ka një lloj institucioni paralel të tyre kundër KMSH-s, madje nuk duhet të ketë. Dhe unë nuk e shoh të arsyeshme që të ketë një institucion paralel në KMSH, pra paralel me institucionin e muslimanëve, por ai institucion duhet të rregullohet, duhet të pastrohet nga ky grup, domethënë ekstremist që ekziston ose ky grup terrorist që ekziston. Dhe unë kam thënë që kjo gjë nuk arrihet sot dhe nuk do arrihet për një farë kohe derisa marrëveshjet mëdha të bëhen me Washingtonin. Nëse bëhen marrëveshjet ajo që ndon Tiranë kalon nga Washingtoni. Gjithmonë. Pra do të kaloj atje. Sepse edhe në Tiranë, domethënë është ambasada amerikane që e mbron këtë organizat që të jetë në krye të KMSH-s. Pra, dhe për këtë arsye domethënë kur disa interesa amerikane dhe turke të përputhen me njëra tjetrën, atëherë do të shohim që do të ketë ndryshime të mëdha. Dhe inshallah do të jetë. Megjithatë, ajo që është e sigurt në këtë aspekt në Ballkan që na intereson ne më shumë se kurrë tjetër është Kosova, edhe prania turke aty me armatim, por edhe me prezencë fizike, duket sikur i qetëson gjërat. Patjetër, dhe kjo është arsye që ne na qetëson si shqiptar. Ai më thënë ndoshta që do bënte edhe një hap më të fortë për ta futur në NATO, si ushtrie e dytë pas asaj amerikane, ndikimi i saj. Shiko, Kosova është një çështje shumë e vogël, nëse pra është një qëllim i vogël që Kosova të futet në NATO, ky për mendimin tim është qëllim i vogël. Do thosh si është i vogël kur ajo është NATO. O vlla, NATO, ajo që po shohim sot në NATO është që nuk mund të NATO ka filluar të çedojë. NATO ka filluar të ndahet ose të kategorizohet tek më të fortët, pra që është Amerika, e cila avash po braktis Europën, pra që ata janë të NATO-s, që janë anëtar të NATO-s, dhe NATO po sulmon veten e vet. Kur po sulmon pra Amerika po sulmon Grenlandën. Ashtu, kështu që unë e shoh çështën diçka tjetër. Domethënë dhe këtë e kam trajtuar edhe në një media tjetër, kam thënë që ajo që më ngjan më me rëndësi nuk është hyrja e Kosovës në NATO. Kjo është mirë, nuk po them se është keq, është mirë. Por më e mira është fakti që ka thënë dikur Erdogani në Kosovë, ka thënë në Prizren, ka thënë një fjalë të madhe. Ka thënë që Kosova është Turqi dhe Turqia është Kosovë. Kjo do të thotë që nesër me ose pa NATO-n, Kosova nuk rrin pa një mbrojtje, pa një siguri të fortë. Dhe ky është shteti turk. Kjo ne na intereson në të vërtetë, sepse NATO po tregon vërtet që NATO po kriset. Dhe për fat keq po ndodh domethënë kjo gjë. Edhe Zoti na ruaj domethënë sepse edhe ne jemi në NATO, por shpresojmë që Ballkani dhe Shqiptaria me raportet e tyre që kanë shumë të mira me Turqinë, mendoj se do të jenë të mbrojtur deri diku domethënë do të jenë në paqe, nuk do të ketë konflikte. Dhe Serbia nuk do të ketë gjujë të dali para Turqisë nëse tenton domethënë në një moment caktuar tenton të futet në Kosovë. Kjo nuk do të ndodhi për mendimin tim. Edhe diçka të fundit kam për sa i përket të raporteve tani, sepse vitin e kaluar buj fotoja që Erdogani e mori Zelenskin në çadër. Tani e kam në çadër edhe në mënyrë simbolike, si çfarë po ndodh me Putinin. Shiko, Turqia lun lojna të mëdha me ekuilibra të mëdha, domethënë lun lojra me superfuqit. Dhe Zelenski është shumë i vogël domethënë për të trajtuar nga Erdogani. Domethënë Erdogani në këtë rast domethënë ose Turqia në këtë rast nuk po merret më me Zelenskin si individ ose si presidenti i Ukrainës. Po merret me njerëz të mëdhenj të çështjes, domethënë po merret me Trumpin, po merret edhe me Putinin. Po merret me liderët e Europës, nëse ata do të kenë ftesë nga Trump për shembull për diskutuar në këtë çështje që më duket se nuk kanë kohët e fundit europianët po anashkalohen në dialogjet me Rusin. Pra në këtë çështje Erdogan nuk merret me Zelenskin, që është shumë i vogël,
por merret me Trumpin edhe me Putinin. Dhe nuk e di, por aty do të ketë një kompromis të madh që do të bëhet, domethënë. Dhe kompromisi mund të jetë që gjithçka që Rusia ka marrë aktualisht do t'i mbetet Rusisë. Dhe kaq, shumë e thjeshtë. Të lutem dhe diçka që ju në gjithë bisedën që ne zhvilluam, fjala që u përmend më shumë ishin negociatat. Edhe në Turqi, njeriu i negociatave për momentin është Hakan Fidan. Mos është ky pasardhësi apo nuk mund të ka. Nuk e dim këtë gjë, domethënë normalisht që edhe unë shumë mendoj, por nuk mund ta themi këtë fjalë sepse politika turke nuk mund ta lexosh deri në momentin e fundit, domethënë nuk arrin ta kuptosh 100%, domethënë ashtu siç. Dhe kjo është arsyeja pse ka shkuar, domethënë pse është kaq e fortë, sepse i ka shumë gjëra të rezervuara, domethënë kur bëhet fjalë për çështje afatgjate ose çështje strategjike. Dhe në rastin konkret, domethënë sigurisht Hakan Fidan është, unë do doja të ishte Hakan Fidan pasardhësi i presidentit Erdogan, për faktin se është shumë energjik, shumë i fuqishëm, shumë aktiv në diskutimin e tij, shumë i përgatitur nga ana qoftë në gjuhë huaja, qoftë në njohjet e realiteteve të ndryshme, domethënë të rajonit, por edhe të botës. Kështu që nëse do të ishte vota ime për këtë çështje, unë do t'ja jepja atij, domethënë. Por çështja është që ne nuk e dim, deri në fund fare nuk mund të themi se kush është dhe kush do cili është projekti i jashtëm. Mirë, po për ta mbyllur, domethënë, unë do të tregoj një, mund të them, ajo është profeci sepse profeti i fundit ka qenë Muhamedi alayhis salam, por është një interesant intuita e Kadir Misirolu, ka qenë një opozitar i fortë, një Osmanli i 24 karatësh si të fjalës, i cili i bënte opozitë Ataturkut dhe Turqia laike asaj kohe ja hoqi të shtetësinë, domethënë këtij njeriu, dhe ai për një farë kohë ka ndëtur jashtë Turqisë. Ky person pra thot një diçka të madhe, thot dy gjëra i ka thonë dhe të dyja, po njëra ka dalë dhe tjetra shpresoj të dalë. Thot nëse ju e hapni Hagia Sofian, pra xhamin Hagia Sofia, e ktheni prapë xhamin siç ishte, atëherë Zoti do të kam ju dhënë shumë të mira nga toka. Toka juaj dhe deti juaj do të jetë, domethënë nxjerrë të mirat e tij. Edhe në fakt ajo do ndodhi, pra u zbulua gazi, u zbulua minjera floriri, minjera, domethënë metalesh të rralla, të cilat janë zbuluar në tokën e Turqisë. Kjo ndodhi direkt masi hapën xhamin Hagia Sofia, domethënë. Dhe e dyta që thotë është që thotë unë jam i qetë për punën e atij që do të vijë mas Erdoganit. Ajo që di të them është se ai që do të vijë mas Erdoganit do të jetë më i ashpër se Erdogani për armiqtë e Turqisë. Dhe do të jetë vërtet njëri shumë i fortë. Dhe do të jetë një kokëdhëmbje shumë më e madhe se sa Erdogani për armiqtë që nuk e duan Turqinë. Dhe ne thjesht presim dhe shpresojmë që të jetë më e mira. Valla, unë falenderoj shumë për gjitha informacionet edhe për analizën. Të falenderoj dhe t'jam mirënjohur. Gjithë mira vëllai.